vendit po vazhdon zgjerimin pavarësisht krizave globale. Në tre muajin e parë, Murati thotë se janë regjistruar mbi 3.000 biznese të reja, që si pas ti paraqet shifrën më të lartë të regjistruar ndonjëherë. Ai ka shkruar në Facebook se lajm tjetër i mirë është që në sektorin e prodhimit janë hapur 353 biznese të reja, gjë që e bën sektorin e dytë më njëherë pas tregtisë.